Butrin të meri e Shkopja, sari Ola Demiri përfitues se Fifi nuk le gjë pa thënë. Ragon butrin të meri, kujdes me shëndetin me ndorë. Fifi ishte mbrëmje në fundit të ftuar në emisionin e vëllezërve Veshaj, Donaldi dhe Romeos me lërë të flasë. Gjatë intervistës të gjatë, këngëtarja bëri edhe disa deklarata të papritura për personazhet e njohura publik. Ajo nuk u kërsyë në asgjë teksa e cilësoi butrin të merin si kopjas, ndërsa Ariola Demirin si përfituese, por pa dhënë më shumë detaje. Kujtojmë se edhe më parë për Ariolën deklaroi se ka futur blok dhe se nuk e kupton se çfarë i ka bërë. E pyetur shkurt që të përmendi disa emra për etiketimet e më poshme, Fifi u përgjigj: për artist, ajo zgjodhi Flori Mumajesin, për më sekse e zgjodhi partnerin e saj Adis Patushin, për mashtruese e zgjodhi Romeon, teksa edhe qieshi, për përfituese Ariola Demirin, për kopjac Butrin Timerin, për mik të ngusht, ajo zgjodhi Klajdi Harunin, për prezantuese ajo zgjodhi Labin, për humorist ajo zgjodhi Cekën, për të kantautor ajo zgjodhi Elgjet Dodën ose Elvan Skanderajn, për një duet ajo zgjodhi Donatin, duke i bërë dhe qefin këtij të fundit. Ajo sqaroi gjithashtu se mes tij dhe Donaldit kishte vetëm një hatërmbetje të momentit dhe se lajmet se do ta çojë në gjykatë për skeçin e bërë në vendin ku u rrëzua ishin thjesht një acarim i momentit dhe se tha se e ka shumë çan. Ndërkaq ka reaguar edhe Butrinti që e ka akuzuar për kopjat teksta. Ka shpërndar një foto ku ka mbyllur gojën dhe ka thënë: "Jam okay." Muaj i shëndetit me ndorë, duke hedhur kunja direkt për Fifin, teksa Ariola nga ana tjetër nuk ka bërë asnjë postim rreth ndodhive të fundit. Ndërkaqsa për lidhjen e saj me Adisin, Fifi thashë është njeriu që ka kërkuar të ketë partner dhe se pret që lidhjen ta finalizojnë për një hap më të madh.